Përgjatë raundit të tretë janë regjistruar në universitete rreth 2000 maturantë. Duke nisur nga kjo e enjte dhe deri në datën 8 nëntor, aplikimet por edhe regjistrimet për në institucionet e arsimit të lartë do të kryhen pranë sekretarive mësimore. Rizaj ka pritur këtë fazë pasi ende nuk ka fituar programin që dëshiron të studioj. Informatikën ekonomike. Prisja pikërisht këtë programin, sepse i fitova disa degë tjera, por mu duk më efikase kjo degë. Aplikimet gjatë këtyre ditve nuk do të bëhen më përmes portalit Ullbenia, por duke dorëzuar një kërkesë me shkrim pranë sekretarive mësimore. Nga data 3 deri në datën 6 nëntor, maturantët mund të bëjnë kërkesë për regjistrim vetëm në programet që kanë aplikuar gjatë raundit të tretë, por nuk janë shpallur fitues. Kemi filluar fazën e aplikimit me kërkesa individuale, që do të thotë të gjithë studentët që nuk janë regjistruar në një aplikantët, kandidatët, themi, në një program studimi, kanë të drejtën që si pas preferencave në programet që kanë aplikuar të depozitojnë pranë sekretarisë një kërkesë individuale për të ndjekur më pas procedurën për të regjistruar definitivisht në këtë fakultet. Ndërsa në datat 7 dhe 8 nëntor, regjistrim do të ketë në të gjitha ato programe ku ka kuota të lira. Vortisa Meçe nga Fakulteti i Historisë dhe Filologjisë thotë se në të dyja fazat e fundit mesatarja mbetet kriteri fort. Nëse po themi në drejtimin gazetari kemi 10 kota të lira dhe aplikime janë 20, pa tjetër që këta aplikant do të renditen në bazë mesatarës. Ministria e Arsimit përmes formularit A1Z vendosi që këtë të enjte t'i jap mundësi për të vazhduar studimet e larta të gjithë atyre që kanë përfunduar gjimnazin në vitet e shkuara. Dhe atyre pastaj u jepet mundësia që të paraqiten pranë universiteteve private apo shtetëror, të cilët kanë kuota të lira për të qenë pjesë e arsimit të lartë brenda Shqipërisë. Nga eksperjenca që kam pasur gjatë aplikimeve të këtij viti, un kam pasur aplikime edhe që kanë mbaruar në vitin 1997. Procesi regjistrimeve në institucionet e arsimit të lartë përfundon në datën 8 nëntor. Deri më tani kanë fituar të drejtën e studimit rreth 21.000 maturantë.